Parelemrimetru hua marën e rete qeveris, kanë gjallur reagime në opozitarën VMRO DPMNE. Ata kanë akuzuar pushtetin LSDM BDI se po i gjysin qytetarët në borxhe. Nën kryetarja e VMRO DPMNE-s, Gordana Dimitrievska Koçoska, tha se qeveria LSDM-s për vetëm 3 vite i ka borë qytetarëve mbi 2.3 miliard euro, para të qytetarëve të shpenzuara për tendere kriminale dhe kosto jo produktive dhe pa asnjë investim kapital. I ekonomska kriza. Qeveria e LSDM-s dhe BDI-s për vetëm 2 vjet ka marrë hua 1.6 miliard euro, ndërsa me hua marrjen e re më të madhe këtë vit, të cilën e planifikojnë me ribalancin e buxhetit, borxhi i ri për vetëm 3 vjet do të jetë 2.3 miliard euro dhe do të arrijë një nivel historik prej 7.9 milion euro. Me kazunor më hua marrjeje, totali hua marrjes së kësaj qeverie për një periudhë 6 vjeçare e ka të i kaluar hua marrjen 10 vjeçare të qeverisë më parshme të VMRO DPMNE-s. Koçoska më te theksoj se është e qartë për të gjithë, që sërish kjo qeveri nuk po përballet me sukses ndaj krizave, ashtu siç nuk është përballur me krizën e shkaktuar nga pandemia, nuk po mund të përballet as me krizën energjetike dhe efektet negative të luftës në Ukrainë. Kompanitë po përballen me vështirësi në tregjet e huaja dhe vendase, me rritjen e çmimeve të inputeve në prodhim, me perspektiva të reduktuara për rritjen e biznesit, disbalansin në balancin e pagave në një periudhë të gjatë kohore është i lartë dhe populata ka frikë dhe kursimet në denar. Shteti që përballet me këto sfida duhet të udhëhiqet nga një qeveri e besueshme. Nën kryetarja VMRO-s opozitare vlerëson se kjo qeveri ka humbur të gjitha betejat me të gjitha krizat. Sipas saj, kjo qeveri ka vënë interesat personale përpara interesave të shtetit, si në politik, ashtu edhe në ekonomi.